gun. But I'm throwing at the mommy. Φατζένιν τσίκιο με τσουπακούς το βέιτ το μπλέι δουράζανε τις λίντιες. Με τσιάν σε σώτο σου βάπια μη βέσουμε σάπκα. Ο Λόγκαν. Το μάνα πες τώρα μάμιτ. Ουα. Po qiron vet, more të vdes. Po, ja, faj qopave këto. Fali qopave. E ka njësër kënë ndërgo, po qiron. What the? Daddy, don't say that. Qare së të pijë, se të për qinë e duke. E dhe këtë mama? Ish, shkutoj e këto. Ok, për të marrë gërshërët. Ska gjë, hajde se do bëjmë këtë video njërë, pastaj hambuk, pastaj bëjmë dhuratën. Mirë është ta? Atë kësë pa ti vjetë, atë është të vjetë ti. Atë të dati. Njëshin një herë, pas e do marim të shi. Po! Ishtë këtu, dhe përshë kështu. Po? Kjo është dhurata e Loganit për ditë lindje. O, qënë, mas në këthe pra panicën të një. E, edhe këto nuk i ka të grisura, ja i ka me kopsa në poshtë dhe i do li bëbelina. Bless you, hajde këtu. Kjo është dhurata që i kemi marrë lepurusit tonë të vogël. O, dritë. Qërë është të dritë? Po kërcen. Wow, Logan! Wow, sa shumë qëra! Qërë është? Filoj këtë i hapi vetë.
I paske me numra. I kemi blerë këtë gjën këtu, që është një tavolinë me rafte dhe që ka këto vegla gjëra që Logan i ngacmon gjithmonë të Albanit, edhe me qënë sa i do këto gjërat, i blem këto gjërat. Po tani do na duhet ta montojmë, shikoni, paska punë tamam, edhe u atregojmë në fund. E hapi ti. Logan mori të gjitha gjërat që i duheshin këtu vet, dhe ndërkohë situata nga ana tjetër është këtu ka hapur ca të tjera. Kjo është një sharr. Këtu po montohet, edhe shikoni se ç'a po bëhet në këto momente në shtëpi. Hej. Çast, është e bukur? Është e bukur? Ha? Është e bukur? Ta hapë zhërdarin. Dale, Logan, dale. Kjo është dhurata që kemi bërë në përrusit për ditë lindje. Me qënë se do vetëm vegla, ja, i blem ca vegla, që mos marri vegla të Albanit, Elsa dhe gjëra. Kemi një trapan, tal se do fusim pak to që në mbetë në tepër. Ishte mojë qika të hëtë më rëngos të botë. Bravo Logan, të gëzosh! Shika. E furi mërë direkt. O kënaqe o shpirt. Tu ka 1 milion gjëra që nuk e dim se qa janë. Kemi këtoj që të vej marangozi në punë dhe të kthejt në puna me këtë shporten, që është e mbushur plot me gjëra, me vida, me këtë dhjun. Ka këto raftet, ka këtë gjën që ngushton dhe që mbledh dhe me thënë këto këtu. Nuk e dim që quen këto veglat, po janë shumë të lezetshme. Kemi një sirtar që e mbushi me top, kemi këtë bufen këtu, e pasaj kemi të gjitha veglat atje sipër. Kjo bën zhurmën e që bëjnë këto për shumë sharra. Dajse, jem prisni pak tani. Presin vëllë. Ha, shikur. O, Logan. Që parë doli nga mbrapa dhe po i fuste po më bërthen të vidat e këto bosh këtu, kënaq. Ha, hajtë. Bërthej, qik. Bërthej, bravo. Bërthej jo shpirt. Bërthej jo dritë. Edhe është serios fare, nuk i qesh buzo, thot. Bravo, Logan! Bravo, drita ime! Bravo, shpirt! Shumë bubë ka da vëti. Shumë si ka da të veshin e të. Edhe këto këtu. O, zot, kënaqë. Kjo është dru komplet, në gjanë si kur do jetë një tavolin për make-upet e mija fix për atë punë. Nuk është, do me thënë, si lodër fëmijës. Do nështë dhona të kërë, s'kam që bej. A, u pa puna. Sprek. Dora, shiko që do t'japi mami të Dora. Që do t'japi mami? Këtu, ja, na, shikoj Loganin këtu. Na, tuk, tuk, tuk. Që janë këto? Ha? Pap,
hapi, hapi, hapi shpito. Shpito të kemi përca dhurata të bukura për ditë lindje. Unë këtu. Hapi një cika toti. Që janë ato dhurata ishte bukura? Ha, se unë me i paketova sa për të thënë që ti hapësh ti. Qërësht? Ha? Wow, një kos fruta është dhurat për ditë lindje. Po me re hapë. Oh, thank you, edhe ti faleminderit. Po me re hapë e qikëta ti. Që është kjo? Hapë, që është ajo? Oh no! Ja, na. Hapi, Logan, hapi. Bravo! Qa është ajo? Ha? Okej, hajtë në zyre, bravo. Qa është të dritë? Qa është? Qa është? Do ndim? Ape, fa. Na, na, qar ishte? Qar ishte? Qa është o shpirt? Oh, bravo. Do, ndori, qa është ajo? Na, na, na. Na, na, në po, po kam një dhurat tjetër, do të ham pastaj. Pa shiko që kam këtu, ja, unë një dhurat tjetër. Sa shumë dhurata, o zotë, unë mëshim plot në dhurata me vesot. Po, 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 që është ajo? Da, molto. Po, kam një tjetër? Am. Po, am, të goja. Po, të vidi, të lumë. Am. Kam një dhurat tjetër? Mere Logan, happy birthday! Ami! Gëzuar ditë lindjen! Të, qërë është ajo? Bo, bo, bo! E ka emrin Kiwi? Am, këto janë dhurata tona të ditë lindjes. Ja, këto. Lëre dhe kivin këto? Këto, këto. Ua, sa shumë gjëra. Ato do, me të gjitha ato. Thoj mamit thank you, thank you. Da, të ndimoj mamit këto. Të bëftë të mirë. Pa, pa, pa. Po, kjo është karikusi mami që kemi bërë fje fje. Pa, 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 pa. Pa gjeni një qikus të ka bërë të vjesë, më i goca. Ha, u kokolepse me karikus. Pa, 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 pa. Hej, o Logan, foli qikë qupove tani, lërë atë. Po, sa më shumë rritet ashtë më shumë darë bet, nuk do të dali në kamerë. Do me thëndo kur i doj që e fiktisht të ndezi vetë, jo të gjëroj unë. Ne për momentin porrim, sot do bëjmë një drek të vockël me disa njerës të afërm që kemi këtu. Ne në Angli nuk është se kemi shumë njerës, kemi shumë pak njerës. Dhe ata që kemi do hamë një drek, do shkojmë, kemi rezervuar tek një lokal, të kalojmë kohë të bukur me njëri tjetrin, të bëjmë muhabet, të hamë, të pimë, të kënaqemi. Edhe të festojmë ditë lindjen e Loganit. Do me thënë nuk është se do bëjmë në një gjë wow, thjesht do mlidhemi, do hamë dhe kaqë. Kemi porositur një tortë. Kur e porositur, më duket se të premten. Kemi ja 2-3 ditë që kemi porositur edhe dohet gati patjetër për tani. Për një orë do shkojmë do ta marrim edhe pastaj do vëmë direkt te restoranti. Për momentin po presim që të vi vllai im. Edhe do vishemi, do ikim,
Do të kohemi me njerëzit e tjerë, me kushërin të Albanit, atje direkt. Ku është qoni dit lindjes, ku është? Thaj qupave, haj! Haj qupa! Thajnë të kam skandal. Ishin zgjatur shumë, i preva, bëra gjelin, para një dy javësh, i futa një ngjyrë rozë sa për të thënë një ditë. Edhe pastaj fillova po e hiqja ngjyrën me dorë kështu. E hoqa komplet se më ishin bërë lara dhe tani përtoj t'i bëj. Kohët e fundit po përtoj shumë të bëj thonjë, domethënë unë që vdisja të bëja thonjë. Po nga që nuk është se kam shumë kohë tani, edhe merrem shumë me këto. Qofë këngën të preferuar. Unë piva një kafe prapë po më flihet gjumë. Baby, hajtë të puth pak. Po që mama? No. Si nore, këtë puthën pas putha ty. Po që mama? Të puth pak? Logan të lutën të puth pak? No, thot, mësë më puth. Që ta kap të kaf shojën tani këtu si që kam. A të puth pak lutëm? Logan, po që mama? Nuk është shalaj. Po Logan të puth pak? Asë që do t'ja di fare se i flasu. Kush dadi? Kush dadi? Kush Albani? Dadi! Hajde që po ban? Që po ban? Hajde pak. Hajde se të do quni. Sa e vjen Albani kështu e bën gjithmonë. Ha dadi, e për atë video të gjithë. Jemi fiksuar të blejmë një gjë, po s'po na e bën ta blejmë. Se bën shumë lek. Kështu më goca, pasaj kur të vishemi do e të rëgoj që kemi veshur edhe... Se ti që do të rëgoj tjetër kur të vema tjenë në një klip, në një gjë. Mërë vesh Logan. Vajtëm djetë të tiki Maxi blev Albanit se gjera për vete dhe shikoni se qa i blem Loganit. Pam këtë gjën, që kërë pam po qeshni me të madhe, edhe është janë roba banje për bebe, fix promotion e Loganit, edhe kanë këto këtu si të sfungjer, që nuk lejon që bebi të futet poshtë. Si ata jelekët e shpëtimit që janë për ne të rriturit, kjo e ka... Në trup do me thënë, nuk është nevoja ta veshë si për dhe ishë shumë të lezet me ja provuam, i bënde fix edhe me zorë po prest ja veshim në plajsh. Kishte loje loje të njërat të tjera, për ne zgjodhëm këto me peshka qenë këtu. Me këta njërat, kështu të lezet me o zorë. Shpresoj që të mosket frikë edhe të rritë Logan me këta në ujë, të mamë. Sigurisht që kemi dhe komardara, ato që kemi bler vjetë dhe i kemi lënë në Shqipëri, të mdhajtë. Disa loje do me thëmë, po kam shumë qef që të provoj se si do rrim me këta. Ja veshim, e të shahim, kur të vjeti ta e pëshimeve. Pishtë dhe shumë me lezishme, kushton të 20 pound edhe e këshim për me ofertë e morën vëtë për 10. Edhe 10 pound të shokaj ta marim të provojmë, se në pasi për qenë dhe në pasi për 7 e të rrimirë nuk do këtë frikë, nuk e di. Të shahim. Ta një e vura reqen nga poshtë pas ka këti, pas ka këshu do me thëmë, si buk peshku të futur brënda. Dhe qënë ka mirë, sepse unë këto do t'ja heqë, tani, nuk e kësha vërre që ishte i hapur nga poshtë. Do t'ja heqë që t'a laj, edhe pas t'a ja vendosë këto që të mos ja bëj ujë, se nuk e dija, nuk isha e sigurët. Ndërsa këshu, s'ka asë një problem, ju heqë kërkan këto. Pra shumë të lezeq, me kujo ka vajtër mëndje, shikoni. Këtë oki. Lash këto këtu dhe vendosa ato të kë robat për të larë, se kam një lavatishe tjetër tani, nuk do të laj tani. Dhe një sekund këtheva kur rizin unë të dera e banjes, ky, shikoni, mori ka rigën, e soli aty. Në gjdo vend që do të marri diçka, mera të ka rigën dhe qonda, e me sigur që të asili këtu tani, që të marri këto sipër. Po u hutua nga lavatrice që po lanë atje. Hej Logan!
Shikosa i prap, wow. Për ditë bën këta, në çdo vend të shtëpisë të çon këta, që të marrë çdo gjë. Pa, numëroj pak. 1. Dhe numërosh qik? I hape robat e lavatë të qësti, edhe që në sapo nëzorëm. I hape gjë robat. Asë që ka. Si 9. Filla nga një është njërë. 1. 2. Ha. 3, bravo, 3. Më shumë dina anglisht të numëroj se në shqip. Lërata. Jemi gati për të ikur. Drejtova flokët, sa ko kisha pa i drejtuar dhe shikoni që kësa më janë zjatur. Që i kisha për deri diku këtu në dhjetor. Nejse, vesha këtë bluzën që e kam bler të këtiki maks më duket para shumë vitesh edhe shumë e lezeqme. Fiks për ditën e sot me shkëshu e haul. Shumë nice. Vesha këto që i mora tek Yes Style, që u të regova ato roba më pëlqyën jeshtë mase shumë edhe shkojnë shumë e këtë bluzën. Edhe nga këmët kam veshur këto që janë nga një bashkëpunim që kam bërë me një faqe edhe janë shumë takatër e haqme, që që rash. Nuk janë shumë të larta. Do me thënë, okej, janë qik, po janë shumë të rehaqme në këmbë, nuk ndihet. Edhe prisni të largohem pak, që të shikoni të gjithë. Duke sa lezeqe, ma më pëlqejnë. Edhe, okej, këto do të atregoj në disa bashkëpunime që nga vendosur në Naza, Vëthe, Gjera, kështu që si kanë gjiruar akoma, kështu që nejse. Dadi, hajde të shikoj qik. Hajde këtu Logan, në madurën mamit. A, do marrë edhe këtë çantën që e kam nga Julia. Shumë e bukur. Shikoni pak që kam veshur këto diçunat e mi. Prisni të tregoj kështu juve. Kostumin që i blen prindrit e mi që va treguam për vitin e ri, ndërsa dadi ka veshur këto rrobat. Pa. Christmas birthday boy? Ha? Inshallah nuk fillon të qurra vitet. Se i ka vajtërore gjumit edhe pak. Okej, tani po ikim që mështu pojemi vonë se do të shkojmë si fillim të marrin tortën, pasaj do vëjmë atit e restoranti. Si përhundim vlajim nuk arë dhe rakomu, më thaj që do vëjmë për 25 minuta, sa të vijaj, ne do vëjmë të restoranti, kështu që do vëjmë direkt atje. Okej? Aman, se i bukur është bërë këtë qunë, hajde këtu ore! Hajde këtu të regoj qupave qa ke veshur. Shë si bën të rindë. O Logan! Thank you.
Ja dinë së të ndesë kakë. Njërë, se që e kikë të ti, i ke marrë më të lirë. Shiko qa përri, shiko. E keni pa të vide. Sa po erdhëm në shtëpinë, do hapim këto dhuratat e ditëlindjes së Loganit. Do të tregojmë çfarë çka ka marr Logan. Këtu, na, mere. Ç'është? Hajde këtu, buzët i ka me çokoladë. Hajde tregoj çik çupave. Do të shaul pak se nuk duket. Çen, pa pa këtë ti. Pa shiko, what? Hape, Logan. Wow, se të bukura, nuk është amë, nuk hajt. Shikoni se të bukura, zot. Dhe për që ti se ishtë vogla këto. Kemi një palatlete nga Adidas. Kemi një kostum. Ua, një kostum Jordan për Loganin. Këna tjere, në këta qëpëla. Gjanë si ato, si të komptarës kjo. Ua, wow, shiko sa i bukur është këtë kostumi. Do të veshim që këtë të provojmë. Këtu kemi një kostum plajji me gjithë syze. Të le të provojmë që këtë syze. Të le të provojmë që këtë syze në dhe. Provojmë që këtë syze në. Po do të është me hapjo këtë syze në lisë. Se janë të kapra me të fjenë.
edhe këtë kostumin. Po më duket se këtë e ka të madh. Po s'kaj. Ti veshi për në plazh. Wow, sa të bukura. Dallë ti provojmë. Wow, po shikoni më çupa, bëri çu bëri. Bëri të syri, bëri. Vesti. Dhe këtu, që kemi këtu? Kemi ca lodra për plash. Këto do ti? Ha? Këto do ti? Da. Po, dale të api mama? Të api se mre atër të? Sa të bukura loka, sa të bukura gjithë të lodra, wow! Që kanë me sy? Ua, sa të bukura një se për të luajtur loga një atje të rëra në plazh, ok? Ta qik, thank you! Thank you! Kemi këtë çantën tjetër që ka ca çokolata që mos të shikoj loga një këto. Ka dhe një zarf. O, zoti. Këtë zarfin që thoti it's your birthday. Dhe kemi... Kua shari të tra? Edhe këtë çantën tjetër. Që ka këtë lodrën. Kjo lodra e vendos baby në qafë edhe ka këto gjërat. Të ujnë me shkom këtu dhe bën bubbles, bën flutska në për shtëpi, që sa ta shofi Logan, do filloj të kërkoj dhe luaj me këtë. A, kjo dashka bateria, të tush. Kjo, lidhet me këtë litarin kështu, e bën baby në qaf, po na duaj bateria. Po, që është ajo shpirt? Që është ajo semër? Se ka parë këta i. Kjo është më kjo. Të bëjmë shqipë shqipë bubbles. A shifë, do bëtë rritë të? Dhe kemi dhe një gjithë tjetër, një kartolin tjetër këtu brënda. Një zartë të më thënë. Me happy birthday! Edhe këtu kanë shkruajtur edhe 100 vjeç princi vogël, urojmë të jesh i lumtur dhe plot fat në jetë. Thank you, faleminderit për dhuratat. Do veshim një çik, mos na shikoni juve çupa kështu, fare, fare, mos na shikoni, dhe. Do veshim një çik të kostumi, neve bukur bukur. Edhe një çik tuta të kostumi, që të bëjmë për lanë, këtu. Do veshim këto tutat, tutat, tutat. Do veshim tutat edhe ikë. Do të shkoj qik bubble saj tani. Ua, qa quni, o zoca i bukur. Nesti. Fikse ka. Hajde qik të shikoj mama. Të lutem. Hajde pak. O, frika të cako mames ti. Sa të thangë një me një do. Albani është me i lumë tërë me këtë lodën të shi. Jo, varja në qafë dhe jepja t'i bëj vetë. Se ish ku ka të kostumi? Mësoj e diku t'a shtypi që mos të ketë frikë dhe... Dersa t'a rëgjoj ujnë, se lëshona i pastaj. Bravo! Shtype t'a një logën? Thank you.
Të pëlqen në shpirt. Është e bukur? Ha? Mëso. Iku mbulja, duke më dhe. Iku me një të se do do të ju majnë një një shëronëcët. Pasi do më më shuaj që. Tu e dhe ku. Do, në lërë dhe kamë zë të aprishesh. A kene e qiku i të fëtoh të gjina? A kene e qiku i të fëtoh? A va. Kine e qiku i të fëtoh? Nëzoj skratë. Nuk do të thash qupave natën e mirë. Do fshesh pas meje. Hajthe qupa natën. Natën qupa, apu qipa qupat. Hajde këtu. Erdi pa njerë për kureshtje. Nuk do. Tani, ka vajtur ora 8 dhe ati i flia shumë gjumë se nuk ka bërë gjumë ta mamë sot. Kur ikëm në orën 2 e gjysëm që ikëm neve. E zuri pak gjumë në makinë. Ishte zyar në mëngjes në orën 7. Dhe s'ka fjetur të mamë, do më thënë ka fjetur vetëm 7-8 minuta në makinë sa për të thënë një dremitje, po atje të restorantin dhe një shumë jeshë, qyra zotë se thash dhe ta kapi ky budalaliku i pajgjumësisë dhe në lemërisë atje për jom dhe një shumë miru kënaqë, edhe kështu tani do të vendosë në gjumë, po grindet. Uret ju këtë pëlqyer kjo video edhe ne do shihemi në video në radhës.